mos përjashtojmë është për çdo kombinim qeveritar deri të premten. Mendoj pastaj për të premten edhe 2 ditë 3 mund të shohim sigurisht që shkojnë atë. Kush me kë? Tani se gjitha rrugët duken të bllokuara, Gashi. Tash gjitha rrugët edhe mund të shkojnë njëherë drejt zyreve të Lutfi Hazirit në LDK për atë punë, a dhe në që thënë kalojnë ka ne, po kjo si asnjëherë më parë, po duket që është zgjidhja e vetme për mos me shku në zgjedhje. Për, që është VV-LDK? VV-LDK. Ti e sheh të mundur këtë? Po tash, a din, mos t'ja bojnë asaj... Duke ditur ballafaqimin e Prishtinës... Mos t'ja bojnë asaj koalicioni Besnik Osmanit me në Fushë Kosovë, me AAK-në, 260 vota. Sigurisht nashta Nisma dhe AAK-ja s'ka me bo qeveritë, për të mirën ose të keqen e tyre. E ban i madhi me tretin, që është një farë logjike politike, sepse kemi, asi, tash, a ka inate, unë e përcjella dhe unë edhe këtë herë dhe herave tjera, mu duke ti e the relaksuar, mu duk diçka si në pajtueshmëri Ja ku e kemi, gjuhën, gjuhën e trupit e po. ka, e ka të relaksuar, e ka orientuese, s'po e quaj kështu, shumë të relaksuar, por e ka orientuese kuptimin që deri dielën kështu e provojmë edhe pastaj shkojmë zgjedhje. Që kështu e tha. Po pikërisht do të thotë është. Ja dhe zonja Fatime po pajtohet me mua. Por po. deklarata deklarata trupit dhe deklarata kështu në në fjalë janë shpërputhje. Trupi body language i thotë që në rregull është me pak me nonshalancë, kështu si një farë gjysdorëzimi që edhe që s'mujna me bo qeverinë, shkojna në zgjedhje, kem zgjidhjen që është zgjedhja, por në fjalë, nuk tregoj që s'ka qëllim për të bërë. Edhe informatat janë që deri të premten mund të ndryshojnë situatat për të mirë. Natyrisht, në qoftë se këtë, qysh me thonë, helmin, eliksirin e vdekjes, helmin e intoksifikimit total, jo viçinatit edhe xhelozisë ndaj Albin Kurtit, nuk qonë pesh, na e pamë shka banën në Vushtrri, qysh, qysh ja ndrun xharrahin Tahirit në Vushtrri, qysh krisi kiameti për një komunë, ashtu spec, qysh tha, qysh ka ajo deklarata Lumir Abdixhikut, periferike. Po. Se.